Ndërsa grupi i punës po finalizon ndryshimet në ligjin për urdhrin e mjekut, të cilat do të miratohen në seancën e fundit parlamentare, ministrja e shëndetësisë u kujtoi shefave të shërbimeve dhe mjekve se nuk do të punojnë dot më në spitalet private, por me autonominë spitalore do të forcohet roli i mjekut në spitalet publike. Pjesë e ndryshimeve të propozuara është dhe përjashtimi i mundësisë për të trajtuar pacientët e marrë përsipër në sistemin publik privatisht. Gjithashtu është propozuar të qartësohen edhe procedurat e detyrueshme të kërkesës për të aprovuar me shkrim punën për të punuar jashtë sistemit, si dhe pamundësia e mbajtjes së posteve drejtuese në rast të punës paralele. Mjekët ka nevojë për të marrë një autorizim nga spitali për të punuar jashtë sistemit në privat. Autonomia spitalore duhet parë si një distancim i politikës nga menaxhimi i spitaleve, e cila u jep edhe mundësi për të gjeneruar të ardhurat financiare jashtë sistemit, theksoi ministria e shëndetësisë. Mjeku do të mund të ofrojë shërbim shëndetësor kundrejt pagesës në struktura publike jashtë orarit zyrtar të punës. Deri më tani kartën e autonomisë spitalore e kanë marrë Spitali Memorial i Fierit, Qendra Spitalore Nën Tereza dhe katër struktura spitalore rajonale në Durrës, Lezhë, Vlorë dhe Shkodër. Për 3 vite, 6 spitalet të tjera janë në proces e pritet të pajisen me kartën autonomisë spitalore.